1989, në Lublan, e kam dërgua një inovacion tim për shqyrtim në fakultetin e makinërisë, laboratoria Zaogrim në Insolar Notehniku. Gjatë shqyrtimit të inovacionit tim, kam pas mundësit që ndroj në fakultetin e makinërisë në laborator për shqyrtim dhe kam vërejtur dopsit gjatë shqyrtimit të shporetave, stufave, kaminave, kaldajeve të atërshëm. Kam vërejtur që të gjitha stufat, kaminat, shporetat dhe kaldajat nuk e kanë maksimumin e shfrizimit të energjisë. Po thuaj se shfrizimi e energjisë ka qenë rreth 70%. Pastaj pastrimi i gazrave të tymit, në përmes të cili përsëri bëhet ndotja e ambientit, thotë gazrat e tymit dalin në atmosferë në përmes të gjakut dhe bëjnë ndotje në ambientit, atëherë më lind ideja që të baj krejtësisht diçka tjetër, e cila do ta ketë lëvardin ekonomike më të madhe, në fakt shfrizimin më të madh të energjisë gjatë ngrohjes dhe pastrimin e gazrave të tymit. Gazrat e tymit në dalje të stufës, në dalje të qyngës së stufës, që është për moment të shqyrtuar, që kalon në përmes të qyngut dhe lidhet me pajisjen beshe kuluqik, temperatura e gazrave të tymit është prej 380 deri në 420 shkallë Celsius. Komplet temperatura nalët në pajisjen beshe kuluqik dhe bëhen pastrimi i gazrave të tymit të pajisjes beshe kuluqik dhe prej këtuhit në dalje të temperatura e cila shkonë dhe thot 43 shkallë Celsius. Gazrat e tymit nuk dalin në atmosferë, në përmes të atmosferës deri tani kanë bërë ndotje në ambientit, kanë bërë ndotje e ajrit. Ajri është thithur nga bota bimore dhe bota shtazore. Në fakt, drejt për së drejt indikon se bëjmë izolimin e gazrave të tymit. Një herit, gazrat e tymit të cilët kanë dalë në atmosferë, sasia e tepër të ndotjes së ambientit të atmosferës e shkatron edhe rrjetin e ozonit, shtresën e ozonit, ku nëpërmes të shtresës së ozonit janë hapur vrimë dhe kanë depërtuar rrezet ultraviolete të diellit. Nga kjo janë krijuar edhe kushte për krijimin e ndryshimeve klimatike. Përveç pastrimit gazrave të tymit që bëhet në enën që e kemi marrë për momentin për improvizimin e pajisjes, këtu në pjesën e mbrapsme del edhe blozi i cili është një kondenzat i gazrave të tymit dhe grumbullohet në pjesën e mbrapsme që qytetari që e shfrizon këtë pjesë mundet një herë eventualisht dy herë në javë këtë me e marrë në njën dhe me gjujt në kantën e lomit. Është në pyetje ogjaku, tymi dhe ndotja ambientit. Këto gazra nuk do të kalojnë nëpërmes të ogjakut dhe të ndosin atmosferën, të ndosin ambientin dhe të shkatrojnë jetën e botës bimore dhe botës shtazore. Këto gazrat të tymit do të shkojnë në gypin e kanalizimit dhe do të përzihen me ujrat e zeza. Në fakt, po delë izolimi i një problemi shekullor, si njerëzit kanë ditë me e zbulua në zemjen, në zjarin, për kur s'kanë mendua për mbrojtjen ambientit. Hera para, është në përmes të këti inovacioni që dikush kujdeset për mbrojtjen ambientit në përmes të stufave, shporetave, kaminave dhe kaldajave. Pjesa tjetër që është interesante është që temperatura e cila është 32 shkallë Celsius, tash për moment del, ja, kurse temperatura e ujit e cila del tash në përmes të shkëmbysve të nxehtësisë është 57 shkallë Celsius. Kjo shifët që është shfrytëzim maksimal i energjisë që mundet më lidhë trupën zemës apo mundet me u lidhë uji me bojler për uji sanitar. Inovacioni im është revolucionar për atë arsye se bën mbrojtjen e ambientit prej gazrave të tymit. Është revolucionar se ndikon në stabilizimin e ndryshimeve klimatike, është revolucionar se ndikon në stabilizimin e nxemjes globale dhe është revolucionar se në të ardhmen do të mund të ndërtohen objektet e banimit shtëpijat pa ozjak.